Temperaturat në juklinit të vendit duke se janë normalizuar, pasi rëshetet të borës në këto zana kanë dalur. Me intensitetin dhe remisetar kanë qenë më të dendurën në lartësit në bini 1200 metra. Raportoj se në fshatin turistik të dardas dhe bora shkoj dhe në 7 cm, ndërkohë që është punuar për pastrim dhe kliposje dhe në akset nacionale që u përfshinga nga nësia reshjive. Në, në anën tjetër borë pastrueset kanë që në tere në akset korçë po gradec, po gradec që afthan, dhe në aksin korçë e në qafën e qarit. Sa ka që shraportuar se në segmentin rrugor korçë panarit, trashësjet dhe borës ka shkuar dhe në 4 cm, ndërsa reshet kanë që me intensitet më të ullët. Niveli do borës fatë mjërësisht nuk ka shkaktuar probleme me qekullimin e automjeteve, por drejtuasit e mjeteve nuk kanë guruar të apelojnë, që për të shmangu shdo problematik, mjete të pajese me zingjirë në mënyrë që livzit e tyre të mos pengohen dhe të të regojnë kujtjes të shtuar. Gjithashtu në rrugën Lekas Voskopoj do ka shkuar në 3 cm, edhe në këtë segment nuk ka probleme. Të gjitha aktet nacionale dhe rrugët dytësore janë të kalushme dhe pra probleme, dërko temperaturat pritë të ngrije në mes dit.